U mbajt këtë 10 qershor manifestimi qendror për 145 vjetorin e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani tha nga vendi që në kujtesën e çdo shqiptari simbolizon lidhjen e përhershme me njëri tjetrin, se lidhja shqiptare e Prizrenit ishte thirrje për zgjidhje me bashkim kombëtar në kohën kur po rrezikoi ekzistenca e kombit. Dhe nga i cili ka mbruar projekte të tjera përbashkuese të tipit nacional kulturor, sikur se ai viteve të 90-ta për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Ajo e shprehu që artë jo vetëm për caktimin e shqiptarëve për shtet pavarur, si instrument rëndësishëm politik për realizimin e aspiratave të tyre, por edhe orientimin e tyre drejt familjes e vlerave më të larta qytetruese perëndimore. Osmani tha se liria e Kosovës ka ardhur nëpërmjet luftës çlirimtare të shtetit e popullit të Kosovës, por edhe më përkrahjen e pakusht të shteteve aleate, të cilat edhe sot i gjenden pranë vendit. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se 10 qershorin e vitit 1878 shqiptarët synonin bashkim forcash dhe avancim politik e mbrojtje territoresh si dhe sot. Ne duam menaxhim racional të burimeve ekonomike si dhe ngritje të kapaciteteve sot si që donin shqiptarët e kohës e lidhjes atëherë. Me fqinjit balkanik për rreth, perandorin Osmani mbi krye dhe fuqit e mdha në mes, kreret politik dhe vetë popullit shqiptar i kohës e lidhjes, mbrojtën territoret dhe intereset e tyre politike atëherë, siç duhet ta bëjmë edhe ne sot. Lidhja na bashkon sot dhe do të na bashkojë çdo mot, shtoi Kurti, duke pohuar se vetëm duke i qëndruar simbolikës së saj, mund të avancojnë interesat me aleatët. Presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj deklaroi se lidhja shqiptare e Prizrenit ka punuar me të gjitha forcat për të afirmuar kombin shqiptar dhe për të kundërshtuar copëzimin e trojeve etnike shqiptare. Sot, teksa mbushen plot 145 vjet nga themelimi i lidhjes së Prizrenit, nderojmë me krenari veprimtarin e lavdishme të atyre që ndruan dhe punuan për kombin tonë shqiptar. A i tha se zhvillimi dhe fuqizimi popullit shqiptar dhe integrimi në familjen e madhe euroatlantike është mision për të cilin duhet punuar të gjithë bashkarisht.